Në hapsirat e galerisë Fakultetit të Arteve në Prishtinë është hapur ekspozita e dytë me radhë e antarëve të Asociacionit të Artistëve Vizual të Kosovës, një ekspozit kjo në të cilën janë përfshirë artistët e tre brezave. Me këtë rast, artistët më të mirë janë shpërblyer edhe me çmime, pra janë ndarë tri çmime, vendi parë, i dytë dhe i tretë, të cilët janë shpërblyer për atë tërën, për inovativen që kanë sjellur në kuadër të veprave që janë prezentuar në të ekspozit. Të paktën, ky ka qenë arsyetimi i jurisë për çmimet që janë ndarë mbrëmë. Nëse do të donim të njihemi nga afër me zhvillimin e artit pamor në vendin ton, njëra prej mënyrave më të mira, lirisht mund të themi që është ekspozita e sapo hapur e antarëve të Asociacionit të Artistëve Vizual të Kosovës. Kjo ekspozit, në përmjet 49 veprave të autorve të ndryshëm, ofron një tablo të krimtarisë të tre brezave të artistëve të vendit ton, duke filluar nga profesorët MNZ e deri tek artistët e rinj. Vënë për erë të dytë një ekspozit, po kësë radhe të bënd ato tradicionale e cila është ekspozita vjetore e antarëve të Asociacionit Vizual të Kosovës. Kjo ekspozit mund të quim është ekspozit në vazhdimësi e një ekspozit e dikushme ku ishte salonin antarit. Në më thëmë, pas një pauzë shumë të gjatë, vetë artistet dhe vetë inicius e kësaj organizate e kemi pa të arsyeshme që të mblidhemi prapë dhe të jemi një zë për bashkët ku të gjithë artistet vizual dhe të gjenë vetën si në zhvillimin e tyre profesional po dhe në mbështetet të ndryshme, qoftë morale, qoftë materiale, tjera. Kjo ekspozit do t'jetë tradicionale, ku për çdo vjet do të bëhet ekspozit e punimeve të artistëve të rregull të asociacionit, ku do të pasojnë edhe çmimet e ndryshme, ndoshta vitin tjetër do të jenë edhe çmime të tjera që asociacioni është duke i përgatitur edhe rregulloret, me të cilat do t'i bëjnë edhe çmime të llojeve të tjera. Në këtë ekspozit, në përmjet pikturës, skulpturës, grafikës, dizajnit grafik, fotografisë artistike, vizatimit, e të tjerë, duke filluar nga rryma e introduktit real, ekspresiv, surreal, abstrakte deri te trendet më aktuale të artit konceptual, prezentohen periudha kohore që fillojnë prej tavlove të Recep Ferrit e Tahir Emrës e kalojnë në gjeneratën tjetër të Mus Prel Vukaj, Skënder Boshtrakaj dhe vazhdon me gjeneratën e re të Agron Blakëshorit e Pranvera Sulejmanit. Profesori universitar Ivzi Muaremi këtë laramani të ekspozitës e cilësoj si një lloj trigonomie të tre brezave që paraqesin pasqyrë dhe refleksion të zhvillimeve dhe arritjeve të artit pamor në Kosovë. Ekspozita e sëntëve për mua është një trigonomi i tri brezave që e paraqesi një pasqyrë dhe një refleksion të zhvillimit dhe arritjeve të artit në përgjithësit e artit pamor në Kosovë. Për mes të këtyre tri prezave, edhe pse numri, si që dhjetë, është mjaftë modest, pra me veprat e tyre krijuesit gjithni janë në kontinuitet në vimësi të punës e tyre kreative. Pra, kjo është si një strumbullar i tërë konceptit të ekspozitës. Në këtë ekspozit, kryesisht dominon fryma ekspresive, fryma surreale, me primesa të artit abstrakt dhe kryesisht figuracioni dhe koloriti. Në shumë vepra mund të spikat pra kjo dikitomi në mes të ngjyrës dhe formës, ku në të shumtën e rasteve implementohet edhe elementi i dritës dhe formon një strukturë dhe një tërsi të gamës së tërsishme kompozicionale.
ndërsa profesori universitar, piktori Recep Ferri, deklaroi se ndihet i lumtur që brezi i ri nuk është në ndikimin e brezit të parë të pikturës. Kjo sipas tij është një lloj fryme e re që çdo brez artistësh duhet ta ketë. Vjen mirë që brezi i ri nuk është në ndikimin e brezit të parë të pikturës tonë që kemi në fillimet tona me Muslim Ulliqi, i cili ka qenë po ashtu profesor edhe themelues i akademisë. Shoh frymë të re dhe kjo më gëzon. Çdo brez duhet ta ketë personalitetin e vetë krijuës. Dhe e shoh se ka frymë shpirtërore e cila na lën ta kuptojmë dhe më shpresë na lën që të ne nga patkesia që kemi përjetuar, kemi marrë shumë inspirime dhe frymëzime dhe e ndim vetën si jemi të gjallë. Patkesia ndoshta edhe e banë artin gjallë. Nuk duhet ju flas më shumë, vjen mirë që brezi juaj nuk ka harruar edhe brezin e parë të themelues të kësaj shkolle, këtij universiteti, të cilët edhe nuk janë gjithë meshin e të gjallëve. Në mesin e veprave të vlerësuara me tri çmimet e para, janë një peisazh imagjinar i punuar me vaj në pëlhur, një vepër ku nëpërmjet teknikës së kombinuar janë paraqitur portretet dhe një fotografi që ka mbledhur natyrën e qiellit e reflektuar në ujë. Drejtoresha e Galerisë Kombëtare të Kosovës, Arta Agani, e cila ishte pjesë e jurisë që në përbërje kishte edhe profesorët universitar të artit, Adem Rusinovci e Ismet Jonuzi, tha se për të shpallur këto tri çmime janë bazuar në inovacionet që veprat sjellin. Ne jemi mbledhur me datën 25 nëntor, këtu derisa ka qenë veç e vendosur ekspozita, dhe kemi vlerësuar, nuk ka qenë e lehtë, me që vërtet ka shumë punime, ka teknikat të ndryshme, ka shumë gjëra të reja, ka gjithçka. Por ne jemi bazuar në principin e inovacionit, ndoshta edhe originalitetit, më shumë se sa që jemi bazuar në atë se kush është autori edhe ndoshta arritjet e tij deri atëhershme. Kjo edhe arsyeton se ndoshta disa nga profesorët tonë të mirë njohur kësaj nuk kanë marrë shpërblim. Nga Edeni, peisazh që paraqet një kopsht të madh lulesh të ndryshme me ngjyra të ndezura, me autor Faik Krasniqin, është shpërblyer me çmimin e parë. Portretet e Agron Mulliqit është vlerësuar me çmimin e dytë. Ndërsa fotografia Ëndra e Peshkut e autorit Enver Bylykbashi ka marrë çmimin e tretë. Si pas organizatorve, pas kësaj ekspozite, do të organizohet edhe një ekspozit shitëse, me antës të cilës do të ndihmohen të prekurit nga tërmeti në Shqipëri.